Mos ndoshta Andi sapo I vendosi vulën ndarjes nga Melisa. Ja reagimi I ti. Ish konkurentja Melisa Leshi ka rrëmbyer vëmendjen e të gjithëve ditën e sotshme me postimet e publikuara së fundmi në Instagram dhe të gjithë nënkuptuan ndarje nga aktori. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi ajo fshiu fotot me të dhe bëri dy story, gjë që më pas është pasuar edhe nga ish konkurenti I njohur, pasi ai ka hequr ish partnerin e tij nga Instagrami, madje ka fshirë çdo foto të tyre nga fiti I profilit të tij. Pra, a janë ndarë përfundimisht Andi dhe Melisa?